Şimdi şukta ili Nisan idet avahatın. Adyan Nisan babet mutrat ve karkamyatı. Xeydanet inan am aprasiyat dişyatı. Madjinanet yekne ve yeknatı. İda rabbat umtan u atik umbatı. Patkhan Tamus min sayr shishliyati da hawa iltad mantetawu brujtad dunyati Magdiyanat alayma alaymati bilvishyati khati Atuna shakhinat nahiruh chmakat qutunyati chmartakh ldimma mujdilla shariyanat khaywati مزمرانت طير و ريب شمين مرجات مليانت هجل من شوخ وزمريات مزريانت مية من شقيب أموكل نروات خميانت شرشا عتيكت تشقيطت أوهات پرکانت أچار مرترتت ستو وقرات Pshena, tijet, mdinatu matvati, urgju betvati. Shri gjovt lahivi libavati, të havet ëltët, më pshertet, mujdilli të khmanjatit. Të havet ëltët, më pshetët, mujdilli të khmanjatit. Masëk, khajëk, pshavjuta, mordinni unvati. U gjervisëk të kheruta lë umëtën të nënë bënëne u bënate. Gjervisëk të kheruta lë umëtën të nënë bënëne u bënate.